Mirë, do të vijmë të flasim pikërisht mbi komisionin e dezinformimit, duket se tashmë janë bërë të ditura edhe anëtarët. Do të kemi një bashkëbisedim në vijim me zotin Fatmir Mediu, kreu i Partisë Republikane. Zoti Mediu, të përshëndes, kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit, kënaqësia ime. Siç e thash, tashmë dihen edhe emrat e anëtarëve të këtij komisioni, që në fakt që kryet herës kur u lajmërua ngjalli jo pak pikpyetje sidomos në media për mënyrën se si do të zhvillojë punimet ai, i cili do të jetë fokusi. Ajo që dinim në fakt nga komunikimi me xherancës ishte ky komision na shërben për të mbrojtur nga shtetet, le të themi, armisore kundrejt nesh. Unë po ju bëj në mënyrë drejt për drejt, jeni bërë me dije për sa i përket punës së këtij komisioni? Shkoj, unë kam diskutuar rreth këtij komisioni edhe në parlament edhe me kolegët e dyja palëve. Pa dyshim që shqetësimi përse i përket ngëndhimit këtij komisioni dhe ndërhyrja në lirinë e medias është një shqetësim legjitim. Por thënë të gjithë këtë, ajo që është e rëndësishme është duhet kuptojmë që Shqipëria dhe vendet e Ballkanit janë një luftë kibernetike, do janë një luftë hibride, do të thoshë që vjen nga Rusia, nga Kina dhe aktorë tjerë në Malin që nuk kanë interesat njëta me interesat shqiptare. Dhe kjo është një çështje tashmë që është më gjerë se Ballkani, është një çështje europiane, është një çështje në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vendeve anëtare të NATO-s. Dhe patjetër Shqipëria nuk mund ngelet mbrapa këtij procesi. Pastaj ka edhe një diskutim që do të thonë kam dëgjuar në parlament që këto janë çështje që duhet merret ekzekutivi. Jo, unë mendoj që çështjet e sigurisë nuk janë çështje që janë domen vetëm i ekzekutivit, janë padyshim një punë e vazhdueshme e parlamentit, jo vetëm në mbikëqyrje, por edhe në bërjen e ligjeve dhe në ndërtimin e komisioneve hetimore, edhe në ndërtimin e politikave të cilat kanë bënë me sigurinë e vendit. Dhe sa më tepër marrëdhënie të shëndosh të kemi politikë rreth kësaj çështje, pavarësisht nga dallimet që kemi, aq më mirë do të jetë. Por e përsëris edhe një herë, legitimiteti shqetësimi për sa i përket tendencës së qeverive për të ndërhyrë nëpërmjet mekanizmave të tillë për të krijuar, si them unë, një lloj censure mbi median, për të kontrolluar median, për të luftuar median, është legjitim. Dhe rruga për ta shmangur këtë, në gjykimin tim është një bashkëpunim shumë i ngushtë me të gjitha shoqatat dhe mediave duke bërë pjesë të gjithë procesit që ne do të ndërtojmë. Pra, edhe media duket se do të jetë pjesë e këtij komisioni për ta mbrojtur sigurisht lirinë e fjalës. Po unë mendoj që pa tjetër që duhet tjetë, por do të ne duhet shikojmë që sepse ne kapim vetëm një aspekt të saj që ka të bëj me disinformimi. Nuk është vetëm disinformimi. Janë mbi 13 mënyra të ndryshme të luftës hibride që zhvillohen do nga vendet dhe aktorët të tjerë të tretë të cilët nuk kanë qasjen euroatlantike dhe të njëjtë me vendet e NATO-s dhe të bashkimit europian, apo dhe me interesat e shqiptarve. Dhe ne duhet e para njëherë të njohim si çështje, të kemi një raport ndër institucionale dhe me qendra të cilat merren me luftën kundër këtyre ose si themu përballen me këto sulme që vijnë nga vende të ndryshme, qoftë edhe Bashkuarët e Amerikës, qoftë në Europë e tjera, është një qendër në Finland e cila merret pikërisht me luftën hibride, ku janë përfaqësues nga gjitha vendet dhe shpresoj që edhe Shqipëria të ketë një përfaqësues të vetin së shpejti për të kuptuar të paktën kontekstin e zhvillimeve don të sot me gjeopolitike dhe të ndërhyrjeve të ndryshme dhe për parë pasaj se kush janë veprimet që ne duhet kryejmë në mënyrë që të jemi në atë nivel që na takon si vend anëtar i NATO-s për të përballur me këtë situatë. Biles shikojmë edhe mënyrën si duhet qasemi pasaj jo vetëm si Shqipëri, por si shqiptar edhe mtej se kaq edhe si rajon. Zoti Mediu, ky komision do të jetë le të themi një shumator i disa ekspertëve që merren me politikën e jashtme, me ligjet, me sigurinë kombëtare, me edukimin. Përfshirë sigurisht edhe pas kësaj që ju konfirmuat edhe njerëz të medias. Nuk ka një konstituim, do të thonë, të komisionit akoma, do të thonë unë di që vetëm ka ardhur propozimin në kuvend nga një grupi deputetëve të Partisë Socialiste. Unë atë kohë kam kërkuar që të ketë do një vendimarrje të parlamentit me konsensus, për fatin e keq nuk u bë me konsensus, u bë në mënyrë të njëanshme dhe mendoj që në çështje të tilla nuk mund të kemi ndarje, do të kemi gjykim të përbashkët sepse nuk janë çështje të interesit politik dhe po bën çështje të interesit politik, pastaj çojnë tek ai drejtim i shqetësimit që tham, përdorimi i komisioneve të tilla për interesa nuk vijnë as me lirinë e medias, as me luftën kundër disinformimit. Për më tepër se kaq, unë mendoj që ne kemi nevojë jo thjesht për një ekspertizë tashmë që është brenda vendit, por një ekspertizë më shumë se sa kaq, një ekspertizë e cila vjen edhe nga qendra të vlerësimeve të ndërhyrjeve të tilla, të për shembull Bashkimi Evropian, po edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë tashmë një strukturë të organizuar
dhe mendoj që në këtë pikpamje ne mund të përfitojmë edhe nga përvoja e tyre. Por mund të krijojmë edhe mënyra dhe rrugë bashkimi të ndryshme me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian apo dhe me NATO-n dhe besoj që do të ishte e vlefshme që ta ngrinim nivelin e debatit në atë që vërtet i blen interesit ton kombëtar, interesit të Shqipërisë. Sepse dua të theksoj një gjë, dezinformimi dhe gjithë ndërhyrje kanë çuar, do të thonë, në disa zhvillime të cilat janë shumë problematike në raport me lirin dhe drejta e qytetarve, me cënimin e lirisë dhe drejta e tyre, kanë rritur shumë tendencës në autoritariste të qeverisjeve në vëndet e Balkanit, dhe ky është një moment që opozita pikrish duhet të filloj të ablerësoj si një pjesmarje e cila kërkon që ti bëj, si tem, të përbalet pikrish me të loj fenomen, me mos respektime lirive të qytetarve, me tendencë e kontrolit të qeverisjes, me autoritarizme e qeverisjes e tjerë, por edhe në një kontekst shikë më të gjerë, do të interesëve të sigurisë